Gjykata e Tiranës shpalli fajtor Ilir Beqarajn për përfshirje në ekzekutimin e Gentian Bejtjes, një nga atentatet më të rënda të viteve të fundit. Ai u dënua me 16 vite burg pasi përfitoi uljen e 1/3 të dënimit për shkak të gjykimit të shkurtuar. Sipas prokurorisë, Beqaraj ka pasur rolin e ndihmësit në krimin e kryer në bashkëpunim, duke kontribuar në organizimin logjistik të atentatit dhe në lëvizjet përpara dhe pas ngjarjes. Ndaj tij rëndojnë akuzat për vrasje me paramendim në bashkëpunim, mbajtje pa leje dhe prodhim armësh, si dhe falsifikim dokumentash. Nga hetimet rezulton se i pandehuri, i cili përdorte edhe mbiemrat Brahimi dhe Mançellari, është konstatuar disa herë pranë banesës së viktimës, fakt i provuar përmes gjurmimit të GPS-it të automjetit që kishte marrë me qira. Po ashtu, ekspertiza biologjike e ADN-s ka konfirmuar se një automjet tip Volkswagen Golf, në pronësi të një tjetër të arrestuari, është përdorur nga autorët për t'u larguar menjëherë pas djegies së mjetit Land Rover, që dyshohet se u përdor gjatë atentatit. Ky i fundit u dogj në fshatin Hasan për të zhdukur gjurmët. Nga analizat janë përfituar profile gjenetike të Beqirajt dhe një personi tjetër, të cilët dyshohen se kanë pasur rol aktiv në ekzekutiv. Gentian Bejtja u vra në mars të vitit 2024 në Larush të Fushë-Krujës, brenda rrethit të banesës së tij, pasi u qëllua me breshëri armësh nga disa persona. Ai kishte qenë më herët objekt i tre atentateve të tjera, të cilat i kishte mbijetuar.